Ndërruar shikues, përshëndetje. E hëna vjen për ju me emisionin Full Shqip. Kë emision jepet në televizionin Skamba të Elbasanit. Por fatmirësisht, atë mund të ndjekin shqiptarët kudo që janë në botë. Kjo është bërë mundur nëpërmjet portalit Elbasani News, po ashtu edhe në Facebook. Emisionin sonde jepet direkt, për nesër ju mund të ndiqen në orën 16 pasdite. Sonde, ju më kotë, kemi përzgjedhur një tematik kulturore dhe artistike. Për vetë faktin që organizohet në Maqedoni, në trojet etnike shqiptare, dhe aq më tepër nga personazh shqiptar në këtë shtet. Ndërkohë, Elbasani si djep i kulturës dhe arsimit, në këtë eveniment të rëndësishëm artistik dhe kulturor ndërkombëtar, prezentohet me ansamblin e Shuar i Suf në Zyri. Pak para ca ditësh, një pjesë e stafit tonë u thoi dhe shkupit. Sonde në sillim për ju disa pasazhe nga ky eveniment kulturor në përmjet të dërgurëve tanë në Shkup. Sonde në emision kemi producentin e këtij emisioni, zotin Gjimi Villa, i cili ishte në Shkup si specialist i kulturës për Elbasanin, mirëse vini në emisionin Full Shqip. Ndërkohë edhe koreografi profesionist Kenar Koça, i cili ishte udhëheqës artistik i këtij ansambli në Shkup. Mirëse vini edhe ju. Mirëse gjeta. Do doja ta nisja bisedën së pari me Gjimin, rëndësia dhe pat nga organizimi i festivalit të 12 në Sadi, ndërkëmtar të folkut, në kryqytetin e Maqedonisë, Shkup, për që është organizuar nga bashkomës e tanë. Së pari, faleminderit që më jep në mundësim për të folur për këtë event, sa të rëndësishëm, por aq edhe për nga përmasat edhe madhështore, duhet të thënë, duke pasur parasysh që ky festival bëheshe për herë të parë në organizimin e shqiptarëve se mos mas marrëveshjes së orit. Ftesës që u bë qendrës së artit në përmjet për të ftuar ansamblin Suf në Zyri, ne ju përgjigjëm duke bërë pjesë e këtij eventi. Ndoshta për të do doja të flisë me të për Krenari, po ju për shikuesit tanë mënyrën e organizimit këtij festivali, unë pjesëmarrës të shtetet të ndryshme. Po, aty prej së vërtetës që të binte në sy kishte një shpëndarje pothuajse nga gjithë bota, duke filluar që nga Argentina, Meksika, sigurisht edhe nga Europa, nga Kosova, nga Shqipëria ishte vetëm ansambli Suf në Zyri. Thash ajo që të binte sy në këtë rast ishte që organizatorët i kishin marrë masat që ky event të bëhesh kryesisht në pjesën shqiptare të Shkupit. Duke na, si që është komuna e Qahirit, në rrasë konkret, si që bërë dhe pritë e kryetari komuna e Qahirit, por njerëz edhe në vëndet ku pjesë e shpana, pjesë e shqiptare, kryen edhe të vrepën në perin e vetë. Pra këtë festival i përvichëm organizime e Shilirë, ose vendi organizime dhe Shilirë në Shkup, apo thjesht shqiptare dorin të abesh në pjesë e tyre? Nuk në gjallë kjo një lojë? Jo, sigurisht ne edhim tashi se si funksionon a i shtetë mund të jetnik, problemet i ka. Edhe shqiptarë, duke qenë se kështë marrë këtë loj inisiative në këtë rast, u përpoqen të bëshim, po themi në thojza, pak kashelëk. Për gjithë se si në shkuam edhe në pjesë... Në kopjën e mirë, thjallës. Në kopjën e mirë, sigurisht. Në vizituam edhe pjesën historike të Shkupit, Kalajat, se qërësh, apo qendra Shkupit edhe shtëpia muze të madhës Nën Tereza, e të tjerë e tjerë. Sigurisht, këtu vlen të përmendet edhe pjesa qeveritare, po nuk mund të pa përmendur këtu kryetarin e parlamentit, zotit Talat Xhaferi, ministrin e kulturës Asaf Ademi, apo edhe të tjerë personalitetet shqiptare që cilët ishin përfshirë në organizimin e këtij eventi. Sa ditë zgjati? Sigurisht eventi zgjati 6 ditë, por sigurisht përgatitet për këto 6 ditë mund të kenë 6 muaj. Po. Se sigurisht të ftosh trupa nga Meksika, Argentina, këtë dhe unë
apo edhe nga pjesa e Afrikës, tregon, kërkon një vëmendje të veçantë në mirë organizimin e gjërave, por një herë azi, për të mos pasur probleme siç mund të ketë pasur në vendet e tjera midis grupeve apo akomodimit tyre të tjerë. Ne shqiptarët shumë për mikpritjen, për qytetarinë e mirësjelljes me të huajt. Nuk e di sa ja kanë arritur shqiptarët e Maqedonisë për përcjell tek trupat e huaja këto cilësi të vëra të shqiptarëve. Në të thënë drejtën, unë ndjehem krenar, sepse fakti që ata organizoheshin për herë të parë, për një moment të shkon mendja, këta nuk kanë provojë. Po. Por në fakt, kur shkuam atje, ata organizohen në herë, thash, unë ndjeva krenar, sepse ata kishin organizohen me detaje, që në momentin e parë të mbritjes edhe dhe në përcjellën. Edhe të gjithë njerëzit, organizatorësh, ishin porositur që të silleshin mirë, të kujdeseshin për problemet nga më të ndryshme që mund të dilshin trupat gjatë aktivitetit. Ju ishit, ndoshta jo në gjitha ditët e këtij festivali, po të lutem diçka për atmosferën festive ku organizua dhe edhe për simbolet shqiptare që besoj kanë qenë në çdo cep të zonës ku ai është mbajtur. Po, pavarësisht se organizohesh nga Parashqiptarja, si thash, skena qendrore ishte vënë në qendër në pjesën maqedonëse, në pjesën në qendër të Shkupit. Tash nuk është fajon që etnografia jonë është shumë e pasur, por është vërtet gjithë trupat ishin përgatitur shumë mirë, por kur hyri ansambli me të drejtën, ndoshta për të mos qenë shumë egoist, por më njëherë pa reagimi i spektatorit, por edhe kritikëve të ndryshme që kishin ardhur nga vende të ndryshme, por si edhe nga Ciofi, të cilët folën, do t'i shkojmë më pas edhe në për intervistat e tyre, të cilët gati folën me superlativa. Këtu vlen për t'u përmendur edhe puna e mirë që ka bërë qendra artit, koreografi zoti Krenar, që ne kemi në studio, por edhe ndihmesa e bashkisë në këtë rast, e cila krahas problematikave që mund të ketë qyteti, gjen hapësirë dhe mundësi për të mbështetur artin, trashëgiminë kulturore të qytetit, për ta përfaqësuar sa më densisht në arenën ndërkombëtare. Ne njohim ansamblin Isuf Mëzyri, njohim vlerat e tij, njohim në një mënyrë repertorin tradicional të këtij ansambli, por do doja nga ju Krenar, si udhëheqës artistik i grupit përfaqësues, diçka në detaje nga pikpamja e organizimit artistik të ansamblit ose përfaqësimit artistik të ansamblit në Shkup. Po. Siç e that, edhe juve. Për ne ishte një kënaqësi që ansambli i Submizyrit i erdhi kjo ftesë në festivalin internacional që nuk është pak, të marrin, më thënë, 10 shtete nga gjithë bota dhe do në i përgjithit të lartë artistike. Jo vetëm artistike, për dhe nga ana fizikës dhe nga ana shpirtërorë, sepse po shkoshin të vëllezërit tanë në Shkup, shqiptarë në Maqedoninë. Kur për mua ishte ajo e parë që merrja drejtimin një ansambli Submizyrit, duke qenë vëllezër artistik, drejtoi. Po nuk është ajo e parë që drejtoni grupin artistik vetë. Saktë fare, por në përmasje të tilla jo. Po. Drejtori më thiri, më thënë dhe më tha që është një ftesë që ka ardhur në institucionin tonë dhe duhet parë me seriozitet të madhë. Qëfar patë parasysho në drejtimin e repertorit të ansambli? Qëfar të thotë që me njëherë unë fillova punën për këtë aktivitet, të thënë, jam marrë, më thënë, 2 muaj me këtë aktivitet, pavarësisht ishte vapë, verë, valtarët u mlodhën, orkestratën u mlodhën, dhe kemi punuar fort për këtë aktivitet, që ku të shkonte flamuri jonë shqiptar, ashtu si që tha dhe Gjimi, u prit me dojë të rëkitit më të madhë, sepse, ditën e parë, kjo aktivitet u bënë në pjesë Maqedonëse, sa që kishte vite, flamuri shqiptar nuk ishe shkel aty. Nuk ishe pritur. Asije nuk ishe lejuar për arsyet politike, që unë zdoa të hymë më shumë, dhe ishte aja parë që një flamur shqiptar shkelt aty. Dhe u prit me një do të rëkite shumë të madhe. Pjesa dytë ishte që neve kërcujem të sheshi Skënderbeu, dhe një ditë tjetër ne ishim festival që është 98% që janë shqiptar, është komuna Sarajem. Pra aty ishim shpinë tonë. Nuk ishe letë, ne zjodhëm me një repertor që zjodhëm trevat nga mbarë Shqipëria, duke fillon nga Jugun në Koç, duke fillon në Veri,
vallet e Veriut, duke mosharrojmë edhe pjesët tonë të Elbasanit, të vallet e qytetit Elbasanit, të pjesës Dumres dhe pjesës së Shmilit. Pra ishin copëza folku që përfaqësonin gjithë Shqipërinë në Maqedoni. Saktë fare. Ne vërtet ishim përfaqësues të shtetit shqiptar Elbasanit, por të përfaqësonim edhe Shqipërinë. Kjo ishte, më thënë, pika e parë. Ajo që arsye është që folklori shqiptar është shumë i pasur. Dhe në përveç pjesës shqiptare që dashonte, e dashuan edhe pjesët që ishin nga Meksika, Argentina, Bullgaria, Ukraina, Turqia, Kipro, Kosova, Shqipëria, mund të harroj edhe një padashë tani të bëko. Por që folklori jon është shumë i pasur dhe folklori i qytetit Elbasanit është shumë i pasur. Ansambli Sot Me Zyrin nuk është herë e parë që është në tilla evente sepse është përfaqësues në shumë shtete të botës. Sigurisht. Gjimi mund të flasni për suksesin e këtij ansambli që tashmë i ka kaluar caqet e kufive shtetërore. Sa ansambli jon është krijuar që 79, nuk është pak. Si thënë, unë vazhdoj të jem koreograf i ansamblit Sot Me Zyrin, është kënaqësi dhe fat për mua. Edhe për ISI. Normale dhe përgjithsi, sepse njëkohësisht vazhdoj punën që ka lënë të tjerët. Dhe këtë punë duhet ta marr, si thënë, në një stek të mirë në ngritje të detyrës. Dhe Elbasani përgjithsisht është ansambli Sot Me Zyrin, është besoj se ftesat që i vijnë në ambientet dhe shqipfolësi që është në Shqip ka treguar për aktivitetet e saj kulturore që ka dalë mirë, dhe nga ana muzikore, si dhe nga ana koreografike. Tani, pra, çmimi që ka fituar, kjo do të thotë është përgjithësi. Tani duhet më thënë që, duke mbështetur ato që thotë edhe Krenari, të flasës për ansamblin Sot Me Zyrin, nuk ne jemi thjesht një shumë të vegjël, si më thënë, edhe për kontributet para shumë njerëzve të mëdhej që e kanë drejtuar para nesh këtë ansambël, edhe është një plejadë e tërë, s'është vendet ashtu se zot gaboj se mund të le dhe në emër pa përmendur, por e ndiej me shumë i obliguar që t'i përmendim këta njerëz të cilët ka kontribuar për këtë ansambël që ja ku është ka, nga 79 dhe ai vazhdon të jetojë të transmetoj brez pas brezi vlerat e trashëgimisë kulturore të kombit ton dhe për të edhe një përgjigje për në lidhje me atë që po diskutoshit pak më parë për pasurinë që ta Krenari për etnografinë, sepse Elbasani duke qenë në pozicion gjeografik në mes të Shqipërisë ku ndërthurën gjithë kulturat. Edhe fakti që për shembull po themi që nëse Britania e Madhe ka 3 kostume, vetëm qarku i Elbasanit ka 37. Kjo tregon çfarë pasuri e madhe të etnografisë që kemi. Edhe për këtë duhet jemi krenar. Unë më vjen mirë që Elbasani ka larmi kostumesh, po Elbasani ka dhe larmi kostumesh. Sakt. Nuk e di. Atëherë, unë... Valet me cilët ju prezentuar... Shumë e sakt. Sepse çdo valet ka burimin. Pavarësisht nga puna artistike që bën koreografi dhe artistët. Vështësia ime në drejtim koreografisë, më thënë tim edhe modest, ka. Pse? Sepse qyteti Elbasani nuk ka një shkollë koreografike, siç ka një këtu një shkollë muzike profesionale. Po kjo do thotë që nuk ka koreograf. Të lutem, unë jam. Por rinia sot që është e prirë për shumë gjëra të tjera sepse jemi në një botë të lirë, ka filluar ta dashurojë dhe të përfaqësojë trashëgimin kulturore. Po, këngë qytetare dhe folkun. Dhe këngë qytetare dhe folkun. Pra, duhet të jemi realistë të themi në këtë kohë të botës së lirë, që të cilët celulari, më thënë, i ka evidentuar shumë të gjëra. Koha e disko e pabeve, pra... I ka marrë, ato gjenko, dhe i falendoj të rini që vinë dhe kërcejnë në ansamblin Sot Me Zyrin. Dhe të dashurojnë, si thënë, valet e vëndit vetë, t'i kërcejnë me shumë dashuri, po valet e vëndit vetë, dhe t'i përcjellin me shumë dashuri. Pra, janë për të gëzuar. Nuk janë të gjithë, po janë disa që vinë. Dhe në bazë, me këto valtar, ne hapim mesajin për anë kulturore që ky është popli pra, i komunitetit Elbasani, ky është popli shqiptar, që neve përcjellim matan Shqipërisë dhe brenda vendit tonë. Rinia i ofrohet traditës muzikore, qoftë në kërcime, qoftë në këngë qytetare, qoftë në folklor qytetar. I ofrohet, të thash, ka vështësi, sepse mos ta bëjmë, ka vështësi, por që i ofrohet me punë, me pasion që unë kam, këtë punë e pasion ju atë transportoj dhe atyre.
Fakti që përveç të ansamblit të Jusuf në Zyri që ato afrojnë bënë, nuk është vetëm kjo aktivitet, në qytetin Elbasani ka dhe shumë aktivitet të tjera që janë bërë, dhe në emisionin tuaj shumë të bukurit që ju falenderoj televizionit Skama dhe në veç aty për ty, jo për të përgëzuar nga sajtë, që i këndet afro institucionit tonë për të pasuruar hap pas hapi punën tonë artistike, si edhe në Merinin dhe Elbasani që bënë një emision të mbullushim që ishte Des Drejnë. Vonë gjithë qarku e Elbasani që kërcyja. Kërcyja dhe në kërcyja më popullore, si dhe moderne. Por në popullore, ato shpallosën anën të artistike. Pra, do thotë që rinia dal nga dal, po shkon në gjumën e etër të tyre. Qka të thotë? Që të levizësh e shtetit, do të rëgosh që jam shqiptar dhe nga anë folklorike. Po, po. Dhe kjo folklor është valle popullore. Të ndjekim një insert të këtyre vajzave valtare në shërëgjia dhe këtë bregati. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen e juaj, është kënaqësi e jone veçanë që në mesin tonë kemi edhe një ansambël nga Shqipëria që të përfaqësoj kombin tonë, duke patur parasysh se në Republikën e Maqedonisë jetojnë shqiptarë, veprojnë ansamble shqiptare këtu. Dhe qëllimi i ansamblit Karshiaka është që përveç prezentimin e vlerave kulturore, kombëtare, shqiptare në Europë dhe botë, ne me kapacitetin tonë të dëshmojmë që kemi aftësi, guxim mbi gjitha që të organizojmë edhe ne një festival me karakter ndërkombëtar të këtij lloji, siç edhe ju e sheni për momentin, me grupe të ndryshme nga Amerika, Europa, domethënë ansambël nga Meksiko, nga Argentina, nga Kipro Veriore, nga Ukraina, Bullgaria, Turqia, Kosova, kuptohet edhe Shqipëria. Unë mendoj që dikur ka munguar vullneti, ka munguar guximi, po ja tash që po na jepet mundësia për krahje edhe institucionale, duke patur parasysh pra njerëzit që janë të kyqër drejt për drejt në për institucione, në për pozicione kyqe që mund të ndikojnë në, për shembull, në rritjen e buxhetit, në përkraje të manifestimeve të ndryshme si atyre kulturore, ashtu edhe sportive apo të sferave të tjera. Jam shumë krenare që isha prezente në këtë grup dhe ishin shumë të shkëlqyer në skenë. Një kënaqësi shumë e madhe në një festival ka ishtë madhështor sa qishtë dhe Shkup International, ku morëm pjesë me grupe shumë të mirë, Meksika, Argentina dhe grupet e tjera, balkanike. Hu jam shumë i gëzuar dhe emocionuar sa po dola nga skena dhe jam shumë emocion pak. Një jam shumë i kënaqë që marë pjesë këtu, bashkë me grupin tim, ansamblin Isufizur, fali. Qeka jetë mësërë mirë, në pritën mirë, i me presim të ibim në skenë, dhe t'japim gjithë shka nga anë jonë. Dihem shumë e vlerësuar që jam pjesë e ansamblit Jusuf Me Zyri Elbasan dhe një kohësi shumë e vlerësuar që kemi marrë pjesë në këtë festival këtu në Shkup. Festival shumë i mirë, me pjesëmarrjen e grupeve nga bota, një organizim shumë i mirë dhe ne jemi kënaqë shumë. Jemi këtu në festivalin 12 Internacional Shkupi në Maqedoni. Është një kënaqësi dhe fatë për mua që jam koreograf profesor e ansamblit Jusuf Me Zyri të Elbasanit, si ndë një ansambli më të vjetër në Elbasan që ka bërë mbar kombëtar dhe mbar evropian, të cilë ka karakterizuar hap pas hapi. Ky është një nderi madh për neve që na erdhi kjo ftesë dhe ne kemi ardhur me një obligim maksimal për ta vlerësuar këtë festival, sepse profesorim njëkohësisht dhe Elbasanit, njëkohësisht dhe shtetin ton shqiptar. Kemi marrë disa lejetete valës nga treva të ndryshme, duke fut nga treva Elbasanit, nga treva Durmez, Malsia Elbasanit, si nga Koça, si nga jugut të tjere. Unë shfuqërasin të perifrazoj profetin Mohamed, i cili thot që gjatësia një populli varet nga gjatësia kulturës tradicionale të ti, e sigurisht kombi jonë është shumë i veçanë, sepse kombi nuk është kombi dinastik, asë kombi politik, por është kombi etnokulturor, dhe është një kombi që ka sakrifikuar sakrishti për mbeturimin e Muhamedit. Dhe unë i bëj thirrje Ministrive Kulturës të Shqipërisë të Kosovës, që të hartojnë një platformë të përbashkët, me qenë se thash jemi edhe në vitin jubilet të Gjergj Kastiotit Skënderbeut, por edhe Ministrisë Kulturës në Maqedoni, sepse tashmë Ministrinë e Kulturës e kanë shqiptarët, edhe po thuhet që disa pozicione në këtë ministri kanë shqiptarët, që
që të bëjë një platformë të bashkët, sepse thashmë pak më sipër që kombi ynë është kombi endokulturor dhe ne vetëm nëpërmjet kulturës mund të arrijmë ato mesazhe që vështirë se jep diplomacia, vështirë se jep politika. Dhe për ta mbyllur me Skënderbeun, mesazhi i thuprave të tij sot është më aktual se kurrë. The festival is very nice. It's the jemi duke ndjekur tash liderin e grupit meksikës, i cili në opinion e vet ai ishte shumë i mrekulluar dhe për herë të parë deklaroi aty që un kam parë një grup shqiptar dhe u ndjeva shumë shumë mirë dhe shpresoj që një grup të tillë edhe këtë ansambël mundësisht një ditë ne ta kemi në vendin tonë. For Albania, it's a very, very friendly ensemble. It's very good, very good dancers. The discipline is perfect. Wonderful. Thank you very much. Dhe kur liderin e Argentinës, e cila në një moment gati-gati erdhi dhe më tha, mua nuk më do më intervistosh, sigurisht ashtë të intervistoj, ajo kishte edhe një lidhje me një grup shqiptar që jetoni në Buenos Aires, dhe kur sot tha, jam kënaqur aq shumë tha, dhe kam çtu të them bashkë kombat tuaj në kur të kthehem në Buenos Aires. Sigurisht edhe ajo mori të gjitha të impresionet e veta dhe shpresoj tha që të shihemi një ditë pse jo edhe në Buenos Aires. Ju e folku të shkurtushëm sepse për zgjell mesazh me anën e trupit. Pra, ti këtu fjala humbet, po. Dhe këtu është ekzekutimi të një ansambli të gjithë të një trup i vetëm. Tingulli, muzika, këngëtimi, nga ana artistike. Pra, nuk po. Aty nuk kishte pengesë. Aty kishte shtete të ndryshme, që e thënë Argentinë, Meksik, Hungari, Bullgari, Turqi, Kipro, po. Shqipëri, Kosovë, dhe të gjithë ku hipshin në skenë ishin gjithë njësoj. Pra, kuptoshe dhe lexoshe njëri tjetrin për mesazhin e tyre nga ana kostumografike që ka të rëndësi të madhe dhe nga ana koreografike. Pra, neve kemi specialist të koreografisë, arrim të kuptojmë mesazhin që me anë të vallës të kuptojmë që çfarë do thotë, çfarë interpretim ka anë emocionale edhe anë e shpirtit të atit popullit që evidentohet me anë të lëvizjeve koreografike. Prandaj vallja është shpirti i popullit. Kot nuk ka thënë që po kalojmë jashtë teme që nga shkolla kemi mësuar që fillim fare është pikë lëvizja valle, pasaj ka ardhur fjala. Pra, njerëzit nga ana e gëzimit kanë gëzuar me anë artistike të vallës. Dhe shpirti i një populli ekzekutohet në valle. Dhe aty më pam. Dhe për mua ishte kënaqësi që unë hera pas shifja valle në skenë të shtetit Argjentinës dhe Meksikan. Me lëvizjet e tyre fantastike e bën popullin dhe sportashit të qohësh në këmë. Sa që kur dolëm masa aktivitetit artistik, të gjithë valtarët u shkrin duke kërcyer me ansamblet e tjera. Pra kjo është ajo gjë. Organizatorët e kishin organizuar në mënyrë të tillë që më njëherë mbas çdo mbrëmje, të gjithë grupet ishin bashkë dhe të gjithë të rit kishim, nuk kishin një gjuhë të përbashkët, por koreografia, atë që tha dhe kolegu, i bashkoj dhe natë për natë ata ishin bashkë, u lidhën e miqësitë dhe ajo shkrija, si me thënë, një disë kombeve. Të lutëm diçka për grupën e profesorëve të shqiptarëve në Maqedoni, nëse është prezantuar. Po, sigurisht, vetë shoqata që ishte organizatore, kishte edhe grupin e saj, e cila, për jetë vërtetës, ata përfaqësohen me vallet tona. Normal, po. Fati i tyre i keq është që një pjesë e shtetit ton është patan, sigurisht ata pas vitit 90 kanë koreografët nga Shqipëria, atje për shembull me vallet e tyre kishte punuar i madhi Recep Çeliku. Shumë vallet të bukura kishte punuar jashtë në Shqipëri, sigurisht ishin vallet tona. Nuk kishin ndonjë vallë të tyre karakteristike që unë nuk e pash pak, nuk e di nëse kanë ai. Në gjithë ato zona, po kryesisht ishin vallet tona. Kanë karakteristika të vallës. E kanë të ndryshe nga zona tona. Tu ka një problem. Do të mund bashkohen me librazhin, kostumografia që kanë ata për shembull ka element slav. Kanë dashë pa dashë, dashë pa dashë, 100 vjetë pjesë të tyre, dhe kur shikosh në kostumë të tyre, dukëshë që këshën shumë element slavë. Ma dje, në iherë, për fatë keqë, edhe në kërcim. Kërcimet që me duar... Kostumë të tonë kanë të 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 kolor, të të dritë. Këtu në afutej në një... Në pjesën teknikë, se. Në një labirint që po hynë e nuk delë datë. Por, me që se më pyte, me dy fjallë po të thëmë. Ashtu që tha dhe Gjimi dhe Vjemi që më ndimoj,
është që në ratë parë ato ku i bëjnë muzikët tona shqiptare, ato i bëjnë me një teknik më të lartë nga muzikët kore që i bashkojnë pjesë slave. Pra, muzikët tona në përgjithësi shqiptare janë ku ka gadal, ku ka shpeci qyshtek. Ato të gjitha këto i marrë i japin me një shpeci të madhe nga në organizeket, po. Kur i ti gjon me veshin tatë muzikanti që bëjnë shumë shpet dhe atër e kërcim dhe shumë shpet. Ka të thëtë, mbet motivi i valës shqiptari që është autotone. Nështë ajo që tha Gjimi, duke kënduar i një shekull me slavët? Pra, pandaj thamë, nuk doja të hyja këtu sepse është një gamë e madhe për të folë për të pikë. Edhe shumë e gjërë, masë do ndonë një emision tjetër, do ndonë dhe njërës të tjerë që të ishim kompetent të flitëshin dhe nga në muzikorë, të flitëshin dhe nga në kosmografike. Por, me gjitha është që ato ka një dashuri të madhe, mas vitin 90, kam punu shumë koreografë, si Femi Shakir, Egjep Çeliku, Indjeri Panë Kanaci, kam vajt, Indjeri Sadia Lili, që kam punu në struktur, dhe kam dhënë kontributin shqiptar atje, nga në koreografike, gjatë vitin 90 dhe vitin 2000. Dhe mas vitin 2000, ato koreografët që filluan lindën atje, në pjesët Maqedonisë dhe pjesën e Kosovës, fillun dhe zhvillun aktivitetet e tyre shoqërisë kulturore, të cilët ky shoqëri Burhani e ka emrin Kashjaka. Pra, Kashjaka ekziston dhe është një grup që cilët ai ka vënë emrin e vet për i gjithë trevat shqiptare të Maqedonisë. Për hir të saj që po bisedojmë që kostumografia dhe vallja e tyre ka një lloj sonature thonjza me tonën. Sa prezente janë orkestra tona dhe valtarët tanë në jetën shoqërore të Maqedonisë, se janë afër? Janë, sepse po të tërgoj tani, një të shpet, orkestra që ishte jo në Elbasanit në Maqedonisë. Nuk flasë në organizime shtetërore, po flasë në jetën e lirë qytetare. Në dasma, në vendimin të familjarë. Këtë për tërgoj, panë orkestrën tonë shumë të mirë, dhe Burhani më kërkoj që orkestrën të tue e morën në një festival internacional që u bërë në Barcelonë, 10 ditë atje. Pra, orkestra jone e Elbasani, pati duke qenë instrumentist shumë të mirë, brez për brez i kanë zirë instrumentist të mirë, vajti përfasoj, dhe thënë, shtetit Maqedonës dhe shëqërisë atyri u përshkërëngjit në një aktivitet të madhë në Barcelonë. Pra, kjo është një gjë pozitiviteti që ka kultura dhe instrumentistët në Elbasanë. Të ndërruar shikues, jemi së bashku në emisionin Fol Shqip, sonde po flasim për një ngjarje kulturore dhe artistike shumë të rëndësishme, festivali 12 ndërkombëtar i folkut në Shkup, ku ansambli Sumezyri është prezantuar atje me një repertor të zgjedhur nëpërmjet specialistëve tanë të kulturës, zoti Gjimi Vila dhe me koreografin Krenar Koça. Jemi duke folur pak a shumë për këtë eveniment, pavarësisht se ka pak kohë që është zhvilluar. Na vjen mirë që në shtetin e Maqedonisë tashmë po sankcionohen të drejta dhe shqiptarve për të qenë edhe janë shtetë formuës në këtë shtetë multietnik, por na vjen mirë që në krye të ekzekutivit apo të legislativit ka emra të dëgjuar shqiptarë siç kanë qenë, edhe siç kemi edhe ne në materialin tonë që kemi përgatitur dy nga figurat kryesore të drejtimit të shtetit të Maqedonisë, ministrin e kulturës dhe kryetarin e kuvendit. Për shikusin, nëse regjia më në japi një sinkron të Ministrit të Kulturës, i cili ka qenë pjesë i këtij festivali, apo jo? Okay. Zoti Ministër, pikë së pari ju falenderojmë për mundësin që në dhatë edhe për kohën që gjetët për pritën që në bëtë në zyrën të ujë. Së dytë ju falenderojmë për inisiativën dhe sfidën e madhe që keni në shtetin Maqedonës, ju si Ministrë Kulturës dhe si profesorë shqiptarëve në organizimin e këtij festivali që në dijenin tim është për herë të parë i tillë për masave me inisiativën e palës shqiptare. A keni një opinion për të? Faleminderit juve që erdhët të na vizitoni dhe që e iniciuat këtë intervistë të shkurtë. Më lejoni që t'i përshëndes të gjithë shikuesit e televizionit tuaj dhe shpresoj që edhe kjo vizite juaja nuk do t'jetë e fundit, do t'kemi mundësi që të shihemi edhe në rastet të tjera. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që t'i falenderojmë gjithashtu edhe Shoqatës Kulturo-Artistike Kashjaka për një organizim të mirëfillt të një festivali ndërkombëtar ku kemi prezencë të shoqatave nga e tërë bota.
ne si Ministri e Kulturës do t'i përkrahim gjithë një aktivitetet që sjellin vlera, që sjellin kulturë për të gjithë dhe që nuk janë në kundërshtim me parimet dhe vlerat tona. Pata kënaqësi që të bashkëbisedoj gjithashtu edhe me një numër të konsiderueshëm të përfaqësuesve të pjesëmarrësve në këtë festival dhe në të vërtetë është një ndjesie veçantë që të jenë përfaqësues nga të bota këtu në Shkupin ta. Ju këtë intervistë po jepni për televizionin Skamba dhe për shikuesit e tij. Emisioni quhet Fol Shqip. Ndaj dhe më vjen mirë që unë këtë intervistë e bëj me një ministër shqiptar. Pyetja dytë që dua të bëja për ju ishte, me sa kemi marrë informacion, për herë të parë në Maqedoninë shqiptare do të kenë edhe ansamblin e tyre shtetëror me një buxhet të konsiderueshëm. A është sfidë për ju si ministër? Është sfidë, por është gjithashtu edhe kënaqësi. Ne ngadalë po institucionalizohemi. Do të kemi ansambël shtetëror i cili do të jetë institucional dhe me buxhet shtetëror. Parashihet një numër i konsiderueshëm i të punësuarve dhe ne nëpërmjet këtij ansambli do t'i paraqisim vlerat tona kulturore shqiptare këtu në Maqedoni. Jemi në fazën përfundimtare të përpilimit të dokumentacioneve dhe shumë shpejt do të fillojnë edhe konkurset për pranim të puntave të punonjësve të parë në këtë institucion dhe shpresoj nga viti i ardhshëm dhe ta shohim këtë ansambël në fytyrën e vërtet të vlerave dhe të kulturës shqiptare që do të trasojnë dhe që do të jenë si shembull edhe për shoqatat e ndryshme kulturore artistike në vend. Më vjen mirë që ju do të keni ndenjë të vini firmën në krimin e këtë ansambli dhe do hynin memorin e kombit shqiptar në tërsi, por ati shqiptarve që jetojnë këtu në Maqedoni. Duke qenë se ne vim nga Shqipëria, ndoshta do të ishte interesante për shikusit ta në Shqipëri, diçka në kuadrën e sfidave që ka shteti juaj edhe shteti jonë të bashkimin Europian, a mendoni, a keni një do më thënë sfidë me vetën tuaj që të bëhën një inisiator për te i Maqedonisë për edhe në Kosovë edhe në Shqipëri për një, si më thënë, lobim edhe për përkrimin e ati e një trishet të këtyrë trisheteve që flasin Shqipë për të pasur një, si më thënë, një strategi të përbashkët për trashëgimin kulturore kombëtare të vendit. Unë jam minister jo më të përse 2 muaj, jam do më thënë minister i ri dhe një nga dhe vizitën e parë jashtë vendit të shfrytëzova rastin që të jem në Kosovë, ku pata një takim mjaft të frytshëm me kolegun tim Kujtim Gashi, me të cilën ram dakord që shumë shpejt ta përgatisim një program të përbashkët të aktiviteteve për vitin e ardhshëm. Ram dakord të dy së bashku që të takojmë edhe Ministrin e Kulturës së Republikës së Shqipërisë dhe të përgatisim edhe një program tre palësh ku do t'i përkrahnim, ku do të inicionim realizim të programeve të ndryshme kulturore artistike. Është fakt, është një ndjesie veçantë për mua që ta prezentoj vendin tim, por nga ana tjetër është edhe një ndjenjë papërshkrueshme kur shkon në një vend dhe flet me kolegun në gjuhën tënde dhe bisedon për projekte të përbashkëta. Na lidhin shumë sende, si me Shqipërinë, si me Kosovën, prandaj do të shfrytëzojmë maksimumin që me punë të përbashkët, ne të tre si ministra, të përgatisim edhe një program ku çdo shqiptar do të jetë krenar. Dhe së fundi, duke u sjellë edhe përshëndetjet e kryetarit tonë bashkisë, zotë Sedini, një mesazh të shkurtër për televizionistët e emisionit Fol Shqip. Një emërtim mjaft i bukur, një program shpresoj se është gjithashtu i mirë. Dëjtë të gjithë shqyqyusit e programit dhe të televizionit tuaj është se ne si shqiptarë të Maqedonisë krenohemi gjithë një me një Shqipëri të reguluar, një Shqipëri si antare NATO-s, një Shqipëri që do t'i fillon negociatat në Unionin Evropian, krenohemi me një vend që apëron dukshëm, me një ekonomi në drejtim të duhur, krenohemi me një Shqipëri e cila vendos kriteret të mira dhe bëhet shembull edhe për vendet në rajon.
Shpresoj që edhe Maqedonia shumë shpejt të jetë antare e NATO-s, që të fillon negociatat dhe të gjithë ne së bashku si komp, si vende të jemi antar të Unionit Evropian, dhe në ato momente më edhe kufit do të jenë vetëm administrativ, nuk do të kenë këtë rolin e barierës që ja i duin sot. Zotë Ministrë, falenderojmë edhe për një pritje. Për ne është kënaqësi e veçantë që është një aktivitet mbar botëror nga vende shumë ndryshme të botës, organizuar nga shqiptarët e Maqedonisë. Ne inkurajojmë që të keni mbështetje sa më shumë për aktivitete të tilla, sepse ndërmjetësimi dhe eksperjenca që japin gjithë shtetet e njëra tjetrën, ne zbukurojmë bashkëpunimi dhe njohje të mëtejshme nga vende të ndryshme të botës. Ju faleminderit edhe për mikpritjen dhe për gjithë. Në kuadrë të këti emisioni, ne sa po ndoqëm intervjisin që stafi e emisionit i ka marrë Ministrit të Kulturës Maqedonisë, po ashtu edhe përshëndetin që Drejtori i Kendës Artit në Elbasan i ka bërë Ministrit, me më lejoni që të komplimentoj Ministrin si një shqiptar patriot, i cili përcolli mesazhe të mëdha për gjithë shqiptarët kudo që janë, me një gjuhë shumë të pasur dhe të pastër. Me një gjuhë letrare shqipe. Diçka gjimi rreth takimeve që keni bërë me Ministrin e Kulturës? Po, si që patët e vetë, Ministri jo vetëm që në priti shumë mirë, po kishe dhe rezaton dhe një mirësi, si më herë në pamirë të djashtë. Duke edhe në klasikin e fiturës. U tregua shumë i gatshëm, jo vetëm për dhënë intervjist, po mundësish për të folur sa më gjatë, sepse në shqiptarët i kemi munguar njëri tjetër. Shqyqyr që në erë kjo ditë, që ne të japim mesazhe me njohje, dashamirësie me njëri tjetër. Dhe po të bjerë edhe në intervjistën e ti, a ishe shumë dashamirës edhe në mesajën që ta për politikën, përse dashe për dashe nuk ishë mangës dota dhe politikës, a ishe shumë i qartë dhe me atë gjuhën shqipe shumë pasë dhe letrare, mesajë ishe shumë i kuptushëm. Ka ardhë momente që shqiptarë duhet të bashkohen të afrë njëtit, kufit janë thishë barriera formalë. Aq më tepër ku arti dhe muzika nuk ka njohur në herë kufi, edhe aq më tepër sot në demokraci, ku grupet muzikore, folklorike, ansamble, atë që bën arti, e bën më shpejt se sa të bëjë politika. Po, natyrisht. Di që ne kemi të interesuar edhe kryetarin e Kuvendit të Maqedonisë, zoti të latë Gjaferi, leta ndjekin. Për pasë të ndjekin, duhet të them dhe fjallë. Gjithë një kam për organizatorët. E kishin marë masat aqë mirë, edhe të mirë organizuar edhe protokollin, edhe jo vetëm në pritën që në bërë në autoritetet e Maqedonisë, por edhe në Lëvizën, në raporti kësha më tepër edhe për policinë në rrugët ku në shkoshin. Edhe me së mbaj ishe ditë përshimi a ditë edhe kryetari i parlamentit kësë nëzirë të gjithë stafin në kuvendin e ty dhe ishin shumë të përkushtuar, shumë të qesho për te atyre lajmeve që mediat nëherë pasjorin, ku një pjesë mirë e stafit të kryetarit Maqedonisë ishte Maqedonës, por ata me në usodon të mamë se kërtishë shqiptarë dhe nuk pamas, nuk bumre asë një shenjë që ata të sileshin keqa ose të ndjeshin keqë nga prezenca jonë, ku për herë të parë një trupe tjilë aqe madhe hynte në zyrën e kryetarit kuvendit të Maqedonisë që për herë të parë në këtë rrasë që ishe shqiptare. Ato e leta ndje kemi intervjisën e kryetarit kuvendit Maqedonisë. Duke falendur edhe njëherë për mikpritjen dhe mundësinë që gjetët për të na pritur sot, a keni ju një opinion në lidhje me këtë aktivitet që ndoshta për nga përmasat për panën shqiptare kanë fjalën bëhet për herë në Maqedoni? Pa gjithsesi se sekretari i parlamentit ndoshta është herë e parë që në këtë formë të bëhet prezantimi apo mbështetja e evenimenteve të tilla që mbahen në Republikën e Maqedonisë. Është herë e parë që në Shkup në këtë format, domethënë, përbohet organizimi një festival ndërkombëtar dhe zdo mend që është nësje veçanë me që pjesë e këti festivali për mes kësaj pritje sot që organizua këtu në parlament
për të reflektuar në kuptimin e asaj që evenimentet e tylla duhet të zhvillohen, të zgjerohen me pjesëmarrje edhe të folkloreve të vendeve tjera, në veçanti të fqinjve tanë nga këtu, dhe më gjërë nga komunitetin ndërkombëtar dhe me tha që mund të jenë prezent, për të mund të prezentojnë vlerat folklorike të popujve në rajon në veçanti, dhe më gjërë dhe për mes e sajtë mund të bëhet njohja e ndërsjellë mes tyre me veçorit që ata kultivojnë në vendet e tyre. Duke qenë se sikurse dhe Shqipëria dhe Maqedonia janë në sfida përsa i përket integrimit bashkimin evropian, a mendoni se trashëgimia kulturore e kombeve si të Shqipërisë edhe Maqedonisë në këtë rast ka nevojë për mbështetje më shumë? Për mbështetje gjithnjë është e nevojshme në çdo aspekt për veçoritë dhe trashëgimin kulturore të popujve, qoftë në rajon këtu edhe më gjërë. Por mbi gjitha, me veçoritë që kemi, mendoj që të kemi një kontribut i veçantë në larmaninë folklorike të vetë Evropës në momentet kur bëhemi pjesë e saj. Çdo mend që jemi pjesë e pandarë e Evropës si vendet gjeografike, por edhe si mentalitet. Pa marrë parasysh ndikimet e së kaluarës në mentalitetet tona, në filozofinë tonë apo ideologjitë tonë që kanë qenë paraprakisht, çdo mend që përcaktimet tona gjithnjë kanë qenë europiane dhe për Europë. Duke qenë se ansambli Sufni Zyri i qytetit e Elbasanit vjen si përfaqësues i kombit shqiptar, shtetit tam në këtë rast, a keni ju një opinion lidhe edhe me këtë, edhe është fizë në rast edhe të përcjellë edhe përshëndetje dhe kryetarit bashkisë zotit Sedinit Elbasanit? Faleminderit për përshëndetjet, përshëndetje lanë sjellëse për kryetarin e komunës dhe qytetarët e Elbasanit dhe më gjerë të Republikës Shqipërisë. Çdo mend që prezenca ju këtu tregon për faktin që populli shqiptar, dhe me thonë, si mbas specifikës, është në disa shtete në rajon dhe kultivon veçoritë folklorike të rajoneve ku jeton dhe vepron populli shqiptar. Dhe ne atë e shohim si pjesë përbërëse të tërësisë kombëtare tonës, me veçoritë që kemi ne këndej si pjesëmarrës në festival dhe nga ana tjetër e finit me atë që është burimore, dhe me thonë. Spaku edhe njëherë theksoj që ne atë e ndjejmë si tërësi të asaj që është përcaktimi dhe prezentimi i kombit shqiptar me veçoritë që kanë rajonin e cilit jetojnë. Atëherë duke falendëruar edhe njëherë, shpresojmë që trashëgimia kulturore, arti në përgjithësi, ti ka përcej mbi politikën dhe ti paraprë politikës që atë që bën arti, politika ndoshta do vitet ta bëj. Shpresojmë bashkërisht. Ishte kënaqësia ime të jemi bashkë këtu, ndaj mendimin që arti, kultura, sporti gjithnjë janë një hap para politikës dhe besoj që ne si politikan duhet përcjellim dhe duhet ndjekim hapat e asaj që kanë shpërfaqësimi kulturor për faktin që më lehtë është ndërlidhshmëria mes popujve, mes kombeve, mes shteteve. Faleminderit. Kemi ndjerë ngrohtë, kemi ndjerë mirë në Shkup, sa herë. Personalisht ju sjell përshëndetje edhe nga kryetari i bashkisë zoti Sedini dhe se do t'ja kalojmë mirë edhe këtë ditë që jemi në vazhdimje. Pra ishim në të pjesë të fundit të emisionit Fol Shqip në një intervistë të shkurtur për televizionin Skamba të Elbasanit me kryetarin e Kuvendit të Majdanisë, zotit Talat Xhaferi. Të ndërruar shikues, ne përcollëm për ju disa momente nga festivali 12 i folkut në Shkup, por më tepër për jehonën dhe vlerat që ka përcjellë ansambli Sufni Zyri i Elbasanit si përfaqësues i Shqipërisë në këtë festival. Në këtë bisedë unë dua të falenderoj zotin Gjimi Vila, i cili ishte pjesë e stafit udhëtues të misionit Fol Shqip në Shkup, po ashtu dhe koreografin e dëgjuar zotin Krenar Koça. Faleminderit. Këtu ne ndahemi së bashku për të takuar në misionin e ardhshëm, por ju kujtoj që këtë emision ju mund ta ndiqni edhe nesër në orën 16 pasdite, sikurse mund ta ndiqni det për det edhe të regjistruar në çdo kohë në portalin Elbasani News. Pas siglës, ju më të ndihni një telereportazh më të zgjeruar këtij emisioni. Së bashku, miropafshim në emisionin e ardhshëm. Thank you.
lost in light, we see your eyes. I calm you down, let it shine. I see a shadow, it's all I know. Tell me now, where did you go? I lost in light, we see your eyes. I calm you down, let it shine. I see a shadow, it's all I know. Tell me now. Oh,
Shqipëria!
kaq simpatike duke i bërë dhuratat me lule të gjithë grupave. Unë dhe tiken, si sot duke mjetet e... Thank you.
Kenan. Gjatë të tyre viteve, Sabli ka qenë pjesëmarrë në të shumë festivale ndërkombëtare dhe mbarkombëtare, me karakter revial dhe garuës, dhe ka qenë shumë rëndësishme.